O meriton bëja një zërë, Romeo, se s'ka zërë. Përgjigjet e jua jam. Romeo, hajde me angër. Hajde me angër, po. E më sëre dhe. Tani këto tre patatet të prajnë. Interesante, interesante. Prit, prit, se mbaroj po sa ti vë këto dy të fundit. Prit. Urtimi. Tani. Ka bro. Në bështile këtë I këtë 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 shumë. Shumë? Pa. Të të fuse dhe të sasë këto. Se I kam hedhë këtë shumë. Shumë pak lali. Jo, jo aty këtu. Hajë si vejtë shumë. Kaj, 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 se nuk në dhe këtë ishë. Ok. I ti këtë këtu të pare. Me bo vajzën me që... Normal që kam. Normal që kam. I këti? Jull ku do hash? Dë gjitha, një për një. Po qa vë bre? Po shit, më ratë. Po qa vë bre të qimë? Ajo se një vabalit. Më natë. Meriton ke këto filetot pëj, do? Në qoftë të se, a mësë ma këtë shkuptoni një vajzë, a rojë? Ja, unë një përvejë. Mësë ma këtë shkuptoni një pytjen. Në të shkuptoni një, në qoftë të se, do të doje ti. Po du me thonë, ha? Me njofë një anën ma shumë. Po flasë. Cilën tip të vajzës e kështë pasë në sytë dhe tu? Mësë ma këtë shkuptoni një vajzë, a prapë? Në falni, ha? Të marrë një lipë se flokë është? Në qoftë të se. Hipotetike. Dhe kësha pasë... Mos në ukojsh gjinë. Da, babi? A vedem një, Leo? Po vlash kë njësë të duesh mu përcaktu kur të përqenë dikon veç një. Qarë, oz. Dida! O, Jull! E bukër ishte kjo, shumë përbatut. E vërtet është se bojë në gjallonë, që shumë babi? Me kështë e pëllqy me njoft një tip si Roza dhe si... Unë ga më vlashko, leti si, se dyja të kuptojnë. Jo, jo, jo të dy, po një tip. Po një tip, e kuptojnë edhe tip, po të qenë ndozë zhjidhje. Në qoftë të se mundësia jote do ishte e njerë, dikon. Qëri është? Eriol. Eriol. Eriol, të te e kone edhe në babi. Babi! Nuk e ndronë me në gjimi. Asë pas njojës. Memories. Best part. Më falë, më falë. Pa, qëma, që bënë? E, hoqë. Kush me njëte? Oj, pas këtë fazë. Dhe shi do mërë. E, ma kene agju gjithër! Shiko, pra që mund t'i jetë në dush, mërë shë sa pulë, se unë t'i haqë. Qëmë baba.